291 denoncime u dërguan në SPAK dhe prokurorit e retheve për zgjedhjet e 25 përlit, por vetëm 2 persona janë dënuar. Nga një raport i qëndrës për qështje të informimit publik, delë që 115 raste denoncime shpërshit bërje votash i kaluan SPAK-ut, kurse 176 prokurorive të retheve. Raporti vlerëson gjithashtu se prokuroria e posatshme SPAK ka administruar rrëth 115 kërkesa për etim nga partit politike dhe prokurorit e rretheve, nga të cilat për 57 raste një si 165 kalzime janë bërë nga subjektet zgjedhore dhe nënd nga qytetaret, 20 janë referime nga policia e shtetit dhe 18 janë kërkesa për etim nga presidenti i Republikës. Ndëshku e shmëria e krimeve zgjedhore vlerësohet shumë e ullët në raport me kalzimet që u paracite në zgjedhet e 25 prilit 2021. Dëri në djetor 2021, vetëm një qështje penale e tuar nga spak mori vendim fajsie në gjukat. Qështja penale ka qënë në ngarkim të dy punojnësve të bashkisë dibër të cilët u kapën në flagrants me shuma monetare dhe karta identiteti në makinë. Deri në fund të vitit 2021, SPAK përfundoi gjithashtu hetimet dhe dërgoi në gjyq dosjen e shitblerisë së votës për të cilën u akuzua Etjon Joka, i cili garoi si kandidat për deputet në zgjedhjet e 25 prillit 2021 në qarkun e Tiranës.